Ndodhemi te parku Bletë dhe bletaria e Lodi Lulës. Për sivjet kemi herën e dytë që kemi filluar marrjen e qumshit. Radhën e parë nuk morëm shumë sepse ishte shumë e ftohtë koha. Shohim radhën e dytë. Kemi përgatitur të bletë. Fryj pak rozet që ta heqim kornizën. Ashtu. Shohim në qoftë se ka kap më mirë. Ah, me sa shoh shumë mirë ka kap kjo. Ja ta shkundim. Lehtë se na bie qumshti. Shumë mirë kjo ka lënë tre qypa pa kapur, pa mbushur. Të tjerët ka mbushur. Nuk i kemi vendos shumë kubza sepse është hera e dytë siç thonë. Tani do e çojmë në dhomë, t'i heqim larvat dhe të marrim qumshin. Inshallah radhën tjetër më mirë.